Kurti nuk është bashkëpunëtor, Albin Kurti është domethënë diktator. Diktator në kuptimin që don me diktu vetë, rrjedhat edhe në partinë tjetër. Rrëzimi i qeverisë Hoti, po mendoj i prishja koalicionit, jo qeverisë Hoti, prishja koalicionit me LDK-n. Mirë, do të kthehemi pastaj. Juve ju thot diçka, besoj. A mundesh Pyeti këta të guxos çfarë po thonë. Uno? Këta të guxos pyeti çfarë po thonë. Po guxos o parti heq. Çka ndodh Ata në ju Prishtinë? shkrive, ve, lej polovat këna. Gjashtë Lutem. deputet i kanë për Matoshi. Po gjashtë Pyeti deputet- çfarë po thonë, a janë të kënaqur as janë të kënaqur. Pyeti. Ata janë super të lumtun që janë aty, se pa Albin Kurtin ata ku në politikë si që Jo, ata Asnjë, që mund të jo, në çfarë? LDK më kon. Ja, Ku? po, Ja. Ata që politikë mund po, të po jo në LDK. parlament. Jo në parlament, po Politikë po, se në politikat e parlament jo. nolta, po Ja, u po- flas u ato. po në zgjedhje Atë. u po në zgjedhje lokale kur Lista garoje Guxo, vetme çfarë zoti Shola, lista Guxo, pa emrin Shuj po të mirë Albin peci. Kurti dhe logon e VV-s, as ondër se shpo Mirë, okej, flasim tash për Prishtinën, A do të themi, flakim. a themi. Po, po. Lista Po, Guxo çka- mos t'i çka shkon pret Albin për Kurti Prishtinën? 51% Çka si kish flet marrë. ky zhvillim? Si kish marrë ai 51%. Në rast Po i se- kish marrë Hajde be, i 42%. kish marrë 50, 1% ja ka një mund.